Banka gjigante JP Morgan pritet të gjobitet me një shumë rekord për 13 miliard dollarësh. Shkak për këtë, janë përgjegjësitë e bankës në spekulime me uat që tronditi rënë sistemi bankar amerikan në vitin 2007. BBC i bëri të ditur marrëveshjen për të paguar këtë gjob pas bisedimeve midis drejtuesve të kompanisë dhe zyrtarëve të Departamentit Amerikan të Drejtësisë. Shitja e garancive bankare të mbivlerësuara për JP Morgan prodhoi një sistem spekulativ që dëmtoi rënë tregun dhe nisi krizën e kredive në vitin 2008. Deri në vitin 2009, një muaj më parë JP Morgan u gjobit me 1 miliard dollar nga një gjykatë në Londër pasi u provuan transaksionet me rrezikshmëri të lartë të ndërmarra nga banka nëpërmjet shpenzimit të shumave kolosale në burzë tregje financiare.